në shesh në vlorës, kafe shqiptaria, aty ka dal e tër arberia. Në flamur që ndronë të Shqipja, dy krenare, njëra shikon të Shqipërin, tjetra Kosovën bujare. Të falem diroj flamur, sa të jem gjallë, që më dhe emrin të quem Shqipëtar. Me Shqiponin e flamurit, me zemrën e det qëllullit, unë nisa drejt ka Dardania të hek mal me trojet e mija. Mos haro presheve me dveqen, në Kosovë lindore ka vendin molla e kuqe me qameri, Adem Jashari në balju prin. Dole pak buzë vardari, me priti trimi gjem kostivari, me tha heroj shqiptaris, si të vejmë hartën Shqipnis. Merem tha shpatën e Skënderbeut, preja rrugën armiqeve të Atdheut, dhe me shkronja të manastirit, shkryja emrin e kufirit. Rreth e rreth me shkronja të arta, u qëndis e gjitha harta, ne nuk njohim hartë në letër, Shqipëria nuk bëhet tjetër. Kjo ka qenë qitë një alion, amanet paret në alian, amanetin se treta zeu, pa u bashkue me me zeun. Si stërmbes e Skënderbeut, e qëndisa flamurin e Atdheut, çdo hartë tjetër do mbetet në letër, ne e duam Shqipërin e vjetër. Motër Marigën, çka po bën? Po qëndisi flamurin. Vetmi 500 vjet sakrific për të ruajtur gjuhën e kombit. Poshtë balkonit, të gjithë po i presin, zoti Ismail. Erdha, zoti Luiq, dhe me vjen zor të ta them, por nuk më dridhin vetëm duart, por e gjithë trupi, basi e kam nga pleqëria. Ti i majrisën e, zotin. Buka e Shqipëris e krypa jon, zotin, ju bëf dita një minë. Peshqesh i vajzave të vlorëson. Si të quajnë ty moj bi? Marigon me thonë, zotin. Sa herë që do të përkujtohet dita e flamurit, do të përkujtohet emri ytë moj bi. Ismail Bey, që mali, jam postieri, u dherë telegramat. Izboletini trimi Kosovës kërkon që ta bëjmë me njerë Shqipërin. Dhe ne po e bëjmë. Kosovën e Shqipërin e kemi sot, me 28 nëntor të motit 1912, të mbledhur në këtë kuvent të madhë historik. E shpallin para gjithë bote, Shqipërin e lirë e sovrane. Bravo, lezër Shqiptar, është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë. Deklarata e pavarësisë sot. Lor 28 nëntor 1912, pas fjalëve që tha zoti kryetar Ismail Qemal Beu, me të cilat tregoi rrezikut të madh që ndodhet sot Shqipëria. Dhe gjithë delegatët me një zë, venduam që Shqipëria që sot të bëhet me vetë e mirë dhe mos varë. Urdhëroni im zot të firmoset. Zoti Kryeministër, po vjen ky buletin. Mirë se erdhe is Kosova, qofsh këmbar. Ta gëzojmë Shqipërinë.